shkruan Entona Bilekaj. Albin Kurti veshi një buzqeshje të sikletshme, kur homologu i tij e prezantoi me pronarin e Fish City, vend i njohur tashmë si mikpritës i aktiviteteve private dhe publike të qeverisë dhe Partisë Socialiste. Gjergj Luca, fanatik i kodit të veshjes së peshkatarit, duke i dhënë dorën kryeministrit të Kosovës, arrinte atë që një biznesmen më i fortë se ai nuk po e arrin dot në Kosovë. Buzqeshja e ngrirë dhe sjellja si manekin e Albinit në përinvestimin e madh të kapitalistit të graduar nga qeveria, linte të kuptonte se ajo e Gjergj Lucës ishte një surprizë e hidhur që Edi Rama kishte rezervuar me një qëllim. Shpërndarja e videos më pas e konfirmonte se qëllimi nuk ishte t'i bënte qefin Lucës, por ta paraqiste liderin e vetvendosjes, kryeministrin e pakapur, që nuk pranon audienca kokë më kokë me biznesmen në një dritë tjetër, njësoj vulnerabël ndaj pushtetit të parasë. Dukej si një kurth që më pas u shit për t'u dhënë shpresë pazargjinjve në të dy anët e kufirit dhe për t'u shuar shpresat shqiptarëve kudo ku kanë ikur. Albini nuk mundi ose nuk diti të dilte nga kurthi, evitonte pyetjet dhe ndalesat që ja impononte mikpritës si peshkatar, ndërsa shpjegonte duke përmendur shifra të mëdha që ja zgjeronin buzqeshjen lakmitare e Edi Ramës. Ata të Shqipërisë, kryeministri me biznesmenin, ndiheshin rehat në shpalosjen e miqësisë së tyre të ndaluar të paktën nga etika e qeverisëse. Pronari privat i tokës publike i shpenguar e trajtonte si lacin e vet, ndërsa Rama krenohej me mrekullinë e kapitalizmit e emëruar si model të karrierës së tij politike. Albini nuk foli dot më shumë se pamjet, nuk denoncoi dot kurthin më shumë se ç'mund të shprehte sikletin. Ky faj e ka vënë në shënjestrën e mbështetësve më idealistë të ndjekësve më besim plot që nuk janë gati t'ja falin sjelljen si Edi Rama qofte edhe për 10 minuta. Këtu mbaron historia e Albinit me Lucën, me një shije të hidhur dhe paralajmërime nëpër media dhe rrjetet sociale se nuk janë gati ta pranojnë në versionin Edi Rama. Pjesa tjetër janë 13 marrëveshjet, hapja e madhe mes Shqipërisë dhe Kosovës që u premtua në Labinot, lëvizja e lirë e njerëzve si fillim që shumë shpejt do të shoqërohet me liritë e tjera. Vendimet ishin shpresdhënëse për një territor shqiptar të hapur, për një treg që dyfishohet dhe bëhet shumë konkurues dhe sigurisht për kulturën dhe vetdijen kombëtare që kishte një vëmendje të veçantë në marrëveshjet e nënshkruara. Entuziazmi i Albin Kurtit i konfirmuar disa orë më vonë në Facebook, ngjante me atë të mëngjesit për parahyrjes në skenë të Gjergj Lucës, ngjan edhe nga kërcënimi prej një kurthi tjetër të Edi Ramës si ai Ballkanit të hapur. Dy ditë përpara ishte takimi virtual me Serbinë dhe Maqedoninë e Veriut. Shpejtësia e Ballkanit të hapur është rritur nga takimi i Beogradit, kur Vučić mori timonin, gazin dhe frenat e ecurisë së procesit. Me formalitetin e Këshillit të zbatimit të marrëveshjeve tani vendimet merren në Beograd dhe vijnë për t'u zbatuar në Shqipëri. Këtu hyn edhe aksesi në portin e Durrësit edhe katër liritë që Serbia kërkon të implementojë me shpejtësi. Shpallja e Edi Ramës, kampion i Ballkanit të hapur, i dedikohet gatishmërisë së tij për ta futur në fuqi procesin që në janar 2022, pas një muaji me lëvizjen e lirë të mallrave, dihen pasojat për ekonominë e Shqipërisë. Dihet që nuk do të ketë asnjë rezistencë, ndërsa ekonomia vendase do rrënohet dhe do shndërrohet në konsumatore. Që nga e premtja nga ky invazion ekonomik kërcënohet edhe Kosova, që ja ka mbyllur dyert iniciativës së Novi Sadit. Hapja me Shqipërinë do ta fus Kosovën indirekt në Ballkanin e Hapur, nëse mallrat lëvizja kapitale dhe shërbime do të lëvizin lirisht mes Shqipërisë, Serbisë dhe Maqedonisë nga njëra anë dhe mes Shqipërisë dhe Kosovës nga ana tjetër. Tregu kosovar do të shkrihet me tregun shqiptar dhe të dy bashkë me tregun serb dhe veri Maqedonas. Kosova do të jetë pjesë e Ballkanit të Hapur jo vetëm pa dëshirën e saj, jo vetëm pa e pyetur njëri, por edhe pa u njohur nga Serbia. Kjo marrëveshje, nëse iniciativa e Novi Sadit ecën me këtë ritëm, do të jetë mënyra më e mirë për Serbinë që të hyjë në tregun e Kosovës si në shtëpinë e vet, pa patur as nevojën të firmos marrëveshje me të, pa fusnote, pa negociata. Kështu 13 marrëveshjet mund të shndërrohen në një kurth tjetër për Albinin, një kurth që nuk harrohet me një ditë shfryrje të zemërimit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.